thot se cili mund të akoap momentin për mes aparatit, por jo çdo kush sigurohet që dashurin dhe kreativitetin ta lë brenda fotos. Kjo është Beni Cufi, fotograf nga Prishtina, i cili tashmë njihet për kreativitetin e ti, syrin artistik dhe fotografit e ndryshme që ai ka shkrepur për vite me radhë. Unë jam Beni Cufi, jam grafik designer dhe fotograf. Për mu përgjithsisht këtë arti më pëlqen. E për që ato po mirëna me grafik design ose fotografi, po mas shumë ti me fotografi. Si fmi, zakonisht jam kon kështu më ka pëlqy se anem i ndrejt, se anem i bo, ose me bo kejt një skin me ljotra ndryshme. Kështu më ka pëlqy edhe me Lego me lujtë shumë, mi po se anem ndryshme, robota se anem, kështu që të më ka pëlqy se anem që kam përfshi artin. Puna jam e parë që kam punu në herë, u konë me H&M, kam punu me Tesha, jam konë Shitz. Pas taj më kara me punu edhe me Sitreban Tola, që jam konë si një farë dojë menagjere. Tu punu për që si kompani ndryshme, nësi penges që e kam pas, u konë që nuk ka pas kur farë dojë kreativiteti ose diqka, po u konë diqka shumë e thjesht, diqka shumë e shprast. Që veç u kondosht me shqit diqka dikujna, e nuk ka pos kur farë në esan veç produktin që e kishit. E që ajo që aq nuk më ka pëlqy, se gjithë më pëlqen diqka ma shumë më marë me që mu i me bo diqka, ose me kavë në e moment, që si mu po ma kreativ. Aparatin e parë ma pa blim mami, taman kështu, që u konë Nikon 8, asë që e maj mend, TR300 diqka, ose s'pedi, po pejtë që saj dite të me thënë, veç ja kam njës me fotografu që si. Kur ka përfundu lufta, mami u konë të punu me organizata ndryshme, e pas taj nga patra u mundësia për më shku në kanat, e dheri sa u ka bo, kur ka armë, puna më shku në kanat, unë e i kam pas 14 vjetë, e u konë një moment e rranë, se me ndru totalisht një jetë, po kur pa të më shku atje, ajo konë total një dërim. Po atje përshamu në karame po edhe fotoshuta, kështu zakonisht në herë edhe qëtash përshamu shkoj shpesh, se a la babin edhe mamin e kam atje. Në karame po fotoshute ndryshme, në karame po fotoshute për magazine, në karame ndryshme po fotoshute për model agencies, agencione modeleve. Për kreativitet, për shumë që ma zgjohen kreativitetin Kosovës edhe venë e ndryshme, po nejse Kosovë për shkak që për momentin jam Kosovë, është si për shumë venë, si që këj venë për momentin që, venë që nuk kanë shumë zhurmë, që mu i me vetën edhe me menu, ose zakonisht në herë edhe ku eci me në qytet, ose e sho diqka, ose nej kuadrë që e sho, ose nej moment që e sho, e pas taj më pëlqen, ose nej sen edhe social media që mu i me pa, që pas të jemë pëlqen me bo në mënyrën të amë diqka, ose veqëm inspiron për me bo diqka. Po të funi me bo fotografi ljotrave, se në ka pëlqy për shumë. Me bo momentet e filmave që në kanë metë si fmi, ose në e farë senë që kanë kuptim për mu, e për që ato i kanë pas figurat edhe i kanë bo fotoshutat edhe ljotrave. Zakonisht fotoshuta që i bëj, kanë nëjë farë do me thënje. Njona për fotoshutave për shambull që më kara me bo, në kote funit, ku më për shambull edhe Matriona Doll, që e kena bo, që u konë një qikë si kuku, se Matriona Doll janë kuklat ruse që sa është një kukull, dhe pas të ata qelen, edhe në felsi që të ka një kukull tjetër ma e deri sa të vjen të edhe kukla ma e vogël. Për shumë bëllë këtë fotoshoot kërë e patë më bo, ideja u konë që i kam u konë si kukull krejt, edhe ftyra e vzatume, gjithë shka,
edhe ndorë të e majtë një vetë-vetën, do me thonë, kuklën e vetë, që ajo do me thonë të pastaj të zoglu, se zakonisht njerëzit kanë layers për me arrit me njoftë njërin, që kanë felsi deri sa nuk e tregojnë vetë-vetën për shambull, dhe për që ato për me njoftë njërin, do shme nejtë ma gatë, deri sa te kuptën. Ndër fotoshoot atjera që ka kohën pak ma funny, u kohën që e kena po gjatë fillimit karantinës për koronën, që u kohën Toxic City, do me thënë një shok, e pa të më fesh me kejtë teshat për hazmët su, që janë kohën e me kas mask, edhe kena dalë në për qytet, tu sil e tu bosene, për shkak që panikës që u ka shkaktu gjatë qasaj kohës, që ma shumë ka pas panikë si që njerëzit kanë ditë që auto ndodhë. E për që ato e kena pas diqka, ideja u konë që kjo i vesht e gjithë shka, po kënina nuk o të ndodhë shumë diqka, për shkak se vesh duhet më mbrojt e jo me pas shumë panikë. Fotoshooti tjetër u kanë edhe për shambull që e kena më kara me bo edhe më ka publiku në shumë në do vene. Ndryshme u kanë The Seven Deadly Sins që ka të bëj 7 mëkatet që janë në Bibël. Edhe se cilje për shambull mëkate ka pas foton e vetë që ka tregu ato për shambull. Si fëmi për shembull kur jam kon nuk e kam menuar për shembull çka më kon, çka më bë foto ose çka më marr me ardhmë sen. Ma shumë kam menuar çka më bën ai doktor se babi për shembull dentist, gjyqi dentist, e kam menuar ma shumë çka më bën ai doktor ose ne sen, po kur e kam pa që su kon doktori definitivisht për mua. Kështu më pëlqen, po definitivisht dhe se që s'kim më marr me gjak me njerëz, pak problem.